e kam filluar të dreq punë. Edhe ftesat për të marrë pjesë në takime zyrtare, dhe gjithmonë në kohën ku vin ato. Zakonet. Si i thonë zyrtarisht, mesturacionet. Edhe thonë pasaj pse jene vrikë. Si të mos jesh. Nga njëra anë ustimi. Edhe nga ana tjetër ato. Është përgjigje e thjeshtë, është fare e thjeshtë.